Mă sabră, ei! Alo! Orbor! Hate, Orbor, lidu tash! Gjuhe që topi gojë, sa mane! O, am... Që kjo ma api vogil është! U, edhe këto pas ka gropa! A, dhe ma qakari kimone! Gropa, ty! Aaaa, gend! O, pala, me! Valoj, kështë e Elisi. Psa, Elisi po kështë e fti me myta? Ej, a besoni që tu tre në gjyra ton këto sende, ton këj map i vogel, që ka që burë? Në kanë përzile në gjyrat. O, mua bre me qëto bre. Mua bac bre. A te mo me si qakari u bo mora t'ja zdimi glok kjeri ta. Pse qatë bo në une vla qëre. Am shtyve vre ta. Pal brej. Ule as nuk prek aty. Ip, s'pa bjen posht. S'pa bjen posht kjo. Bravo, da dhe sena t'u fitu. Po dhe. Kom për shtarës kjo. A përshet se fitum. Fitu të shty. Pse se rabe posht lis. Pa unë e hupa lohen t'u e shty qa ta bre. Kon, o, mo, pushta! S'po m'lut, mo. Qitron se luj. Luj, luj! Pusht s'pen t'kallet dit? Une jam t'kallet. Mami, ma mirë ti se gjenti me s'pi. Po thush, ha? Une. E ku jam jetë me s'pi shon. Orbër, lema ato o qenef, ajo e mora une. Jo bre, jo, bo... E, dikush për mral, pa kam i merë krejt, ha? E, që... Dikush është në basë, vëlla. Për mërë, e kom dikush me qëllinu mjek. U knoa që të jam a kledit qështu që, edhe që trumë dëna me fitu. A, për masë që, ha? MO! Muuuu! Ade Gago fito? Ade Gago fito? Po. A u qove ti pijumit, po? Qysh? Po së mët? Dej pak pare kesh portokal tu këshyru në se më të marru në qëto. Bravo, Arber, bravo, qash të vazhdo, mos së ndalj. Mos së ndalj. Tu në marë. Prikojt mvrajt e mërket. Mra pa. A dhe kako. Qate. O. Jo. Jo po. Po jo. Jo shte vo. Qe qe. Qe qe. Në të gjuh gagën. Unë gjuna? O, dhe. Që këm kapi e? Ku, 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 një bëke. Ku, ku. Bolë, orbe ma, bolë. Bolë në një atë që. Se që të bu një orbe? Puta që. Bravo, Gago, ej. A desë edhe pak e kena. Edhe pak e kena. Edhe pak e kena. A, rosh. Pua, se mure ma? Back from the dead. Jo, bre, që va. Na, mure. Kullu këm kaluve, ej. Ta mani e një quju, kështu të nalë të unë e kaluva për fundi. Qa po më gjunë, bre? Kur gjujti, më burë? Adi ta shorë për t'ja umarim që t'gjysi ju kam bet. O dhe, gjysi kërë i për. Veç mërë e u të për të kalë.
Știe, știe mutin. Me ongër mut kisha ongër ty. Bravo. Round winner. E ti Meci çam ki gjuti mu me raketa s'po dhe. Ja Meci s'ka myt asnjëherë. Po dhe po ballo kolla jo, me gjut me raketa u kuçit akret. U kuçit. Ja ke vrosh fina. Bolti, bolti. Ej. Kujor bro. Bolti, bolti. A dhe se ongër, më së ngutë të snetë. Kësë bëmë e ngutë të qenë i ngurë të ongër. Dhe ty. Gë gë, adin së... Sa karë kim ongër të ej. Vesë një sen e di ma shumë se të jo. Fitor, bërë që t'loj. Me që t'gago nuk mra mu tesh as njerë më mur. Po t'i ja i gago mu nuk fol, a? Nuk di pse. Vet. Ta shves dele flajnë. Kush mërë dele flajnë që e t'u përta? A, që s't'kapi? E? Ku qa kanë bo qëta portokale e? Kent, et t'i gram që shtu mërë ti një asi, unë unë e marë tjetën edhe u kryu. Ja, nuk bon ashtu gako. O, mërë bon që. Që krejt portokale kanë bo e? Po ne more kaltërt, more po ne kaltërt? Pa! Ku shë portokale gaga? Ma posh, ardër! Oh my god, Kledi! Zvon me mora ati raket, Kledi. U e zhvita temen. A o dhe Kledi, Kledi. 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 Kledi Gaga. Kledi and Gaga. Best friends forever. A smujte po ma... Po ma fut, ha? Bon pata vut. Pata ras. E lyp, e lyp ky kapak. Ik more. Aaaaaa. Ti t'i zhujt. Orbin, a me cën s'di. Mu, mu. Që i shbe e morën. Nuk, nuk di që o ka bot këtu, ky orbi po m'flen bo. Shuj bre. Ta shot, ha? Qysh! Qysh! Shkojmë kështu. Anxhiro se po, Kledi zemër, po? Dele ashtë! Burë, që kajtë bo? Dele ashtë! Unë e këshyri me një mu këtë në qatë jashtë. Ti këshyrë me një mu? Që e ku e ki një moj tash këtina? Ako, ako me këshyrë dhe dikush me një mu? Mosunar, Mosunar! Mere që, mere që të trunda, e murem! Fitu me, që ka bërë, ne kledim dalje për bërë. Umre dure. Qëre ton, të shku me... O! Qam ka... Qam ka pështu qaj për me marrë raketin e... Ika ti. A pështove, a? Ma bre, mos jetë shine o në nati. Ki se morë ti raketën, mund t'alla shej. Ta shë morëm tjetërën. Qa ka buat këtu? Gago e. Ka o koga? E hek më sot. A, mërë lis. Që u shukat, lis je ka mërë me seriositet që të punë. Kumë përë. Ta, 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 ta. Ka onë kërë shkë kërë në të raketa, të i. Kent, jena të i mërë shumë, a? Bra.
Ha, s'kena pin ku mo ju. Genti pse u shukat Genti si m'ka e ndihjeq bur. Ua mës. Po jes mës për të bakë shumë. Pse s'po folë mërë bur, a veç për të me mytë. Amen. Ha? Luga, luga, go. Ha. A, dë. Ra por qaj. Qo gollë. Mere që... Që të orë bur, mere. Ku i ka dog? Shajt, asë një rol ka të dëve. Asë të kopi kjo. Gago. Hajde Gago, hajde. Hajde se fitum, hajde. Hajde, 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 hajde. Qyqit. Tu gju ty unë e pu. Mua mu. Ku se preka, ty më këshirë, mas vish me ta. Hajde, mere kaltërt, mere kaltërt, mere kaltërt. Ku shë murë tash? Oh, këta e murë. Pembe, a, murë burë. A, Gent, shumë shpejt kom që nëjrë, a? Qa mu ka kap kjo kledi në basë mërë burë? Oooo! Sva e vras je kena... Kap kom ju qi një kanë. Ma kledin se i ri është batë. Ma ti... Ja, kletin ju. Falja, qita aty unë është në krevet qita më mësu edhe kjo. Qka i bënë? Double kill. Kuku. Kështu shku jashtë. Hade su përziqë tu. Gago, qita o ta fitur. Hej. Hade, hade. Ma! Urna zemër. Ajde më mështë të që teorin që a u boqë është uvej. Vesh po më drillët kamera. Po drillët kamera? Moh! Hello! ORDE! Po ej ej! Qa më bone ej! Qa të bone unë ti? Mo! Qera edhe gaga? Hade, gend, mos i lag, gend, mos i lag. Hajde, hajde. Mu, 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 Peri ga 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 se dita. Qo bomër vlo? Po du t'mi vro. Jo jo, jo jo. Pse m'qi, a? Pse na qiti mëre? Duni mu vro, duni mu vro, ej. A, koha? Jo jo. Barazim, barazim, që ta? Du t'mu vro. A që shushku t'ash kjo rund, barazim njejt e kini mord. Qët rund, a? T'fundi ta? Jo, u kon të nësat ndeth, na fitum t'ash. Jo, edhe kjo rund është, ndohet. Kush fiton tash? Në që kaloj tash. Arbra, fitu mune ti diqka? Po, po. Kini fitu ti diqka? Fitu karin. Qet gentin me... Ehe, ka pak italianin. Se bon. A broba, bre, gako, ej. Kujt kum vror, bre. Hits kum gjuj ti, ha? Për një me. Që është jenë gullë, ej! Jenë gullë vetë në raketa, gago! Musë në gullë mu! Ma! A në ti po kesh, a? Ti venë se me kajtë kur më hekin muti, ti po kesh! Ja në ure më po zhe! A dhe dhe të bot këtu të lovi, dhe të bot. Shore. Dhe të bot. Dhe të bot, s'ka të bot. Qa o bo? Që shë mure dytë ka një pik. Veç neve të zero, ja kompjuteri. Kompjuteri, o, dhiu goj dhiu. Kompjuteri ko ka të kundër neve. Ha.
Kush rotash? Shka e ka bën? Shka e ka bën, ej? Pronto, signor. Që kjo mu pëm vjen i noti se na tu marrë ton kohë na, ton aveç ku na morin. Po dhe? A, nuk e kopi. No, bre. Putaci! Ruse po vjen orë, bre. Do këshyr me vra lisin dhe rash vete, jeq. Po dhe mu vrajte. Po dhe? Do. Momre i. Rash po. A, shfar fati. Kupi u kalojnë këto raketa, mërë burë. Ha! Fitu me i! E, jo, po. Po, po! E murem këtë round. Ik, Lis, ik! Qërë kjo e i deshi me ma futa si. Gjenë që bune, a e mirë. Mirë, falë, ki pështu ba. Merë që tu. Qërë akate. Mo! Kush më shtyti jashtë që shtu? Mune. Pse gjenë ti kletës po luët? Me shtë të kërëu pas të bjetit. Që deshti me marë, që deshti me marë? Ataq. Orë, për kështu të myta. Bravo. Sarë, këmë gjujtë në kledin. Po budalli e, mërë. Veq edhe pak, veq edhe pak. Veq edhe pak, yes! Që hupem? Që bo, yes, e murem, bravo. A e murem, a se murem? Po, e murem, e murem, ej. Bravo, se rash, nuk pash. Ate dhe kledhe mo. Ku? Ty të prec qa? Mas shumë ti unë e kom dek qëtu, a? Jo, bre doket. Po, po, jo vallon, mas shumë ti unë e kom dek tu. Masa kur u bu, a? Edhe mos me dek hiq dhe në qëtash... Kur s'mun t'kallon, a? Ja, hiq. A, shtu vallon një. Ka dali orbër se atë shive e në homë. Shaj, jom tu e bërë. A ma mdole, onë e me akëm bërë, ku... Orbër, që shi e? Ku e jeq? Mo, mo, brekte dhe pak se në të mor. Ej, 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 ik, more, hëc. Daaa. Ku. Gago, pesar këm vro, ej. Mirë jak i bo. Lisim kam vro 13 ere. Ate kështu në duet, shkoni dyt, në duet. Në duet. Ate mu, ej, gjithë po më... Qera kjo më shtyti, ej. Ej, qa njisho ka mërë shumë, a? Mu. Hatla e bling. Ta që një smeknu e, koko. Ta shve që dhe panderi o ka na mungon. Hoje, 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 kish pa kap një nak me knu. S'kish kus që e nol. Shumë haj i shkon. Hajde, hajde, abike. Bravo, bravissimo, bravissimo, tutto bene. Kuku që ka u bo këtu. Që është do të me thonë italisht bravo? Pa fan kullo, bravo! Bravo dhe. Ika tje! Stranco. Që se kom shty... A kem mirë me... Agent duke me fitu qëtë agent. Agent, a kem mirë me fitru jashtë, po është zote. Got the revenge. Oje, oje! Jo, deri sa e nga unë orbër i qëtu. Shumë zërë kush. Mo, gledi. Orbër mos mu dërzo. Melë mos këso bjerë. Që, portokal. Po do me në morë. Ju. A është kjo fitore? A është kjo fitore? Fitore e sinqert.